Duket se me shumë emocione ka përjetuar garën edhe fituesja në fakt kampionja e parë olimpike e Kosovës Majlinda Kelmendi, ku këto emocione i ka ndarë edhe me të gjithë shikuesit. Kosova almini medalje, këtë herë të argjend, ti që shqipit? Realisht, në momentin kur humbi disin finale, kam shkullat, se këm qenë 1000% e sigur që ka me mbusht. Kemi qenë disa përgatitje këtë vit dhe distria ju që e mbashkë në sërvitje, për tjesht e dominojke dhe lujke me ta sigur maca me minin. Kështu që në momenti kërë okri lufta e këm pas e farë shoku ashtë të vogël, po prapë se prapë medalje ashtë medalje, për deri sa jenë podium, në gjyra medaljes nuk lunë shumë rrallë se qëfar është. Vjen shumë mirë për disin, për tonin, për ekipin, për gjithësi dhe për Kosovën si shtetë. Hera e dytë, më falë, hera e tretë që Kosova për merë pjesë në lojra olimpike dhe për herë të tretë prapë për marë medalje, kështu që thjeshtë përja dëshmojnë botës që kemi një rinit shëndosh edhe që ndoshta shumë po ma parë është doshme në ujepë mundësia me përvasu shtetin tonë dhe me i tregu vlera tona si kom, si kukë.